Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do befastojni, shërupi i hurmave kuron qdo së mundje, ja si ta përgatisni. Provoni të lehtësoni vështirësit eftohjes me ilace naturale. Motiv tëtë, stjel edhe të ftot të shpeshta të cilat kryesisht manifestohen me dhimbje të fytit, me kol të fort dhe me hund të blokuara. Parës të të merni ilace provoni të lehtësoni problemin me ilace naturale. E gjitha që ju nevojitet janë hurmat. Hurmat përmbajnë kalium, që është një ndër mineralet më të rëndësishme dhe më e pranishme në trupin e njëriut. Krahës kësaj përmbajnë fibra, magnez, antioksidant, bakër dhe vitamin B. Hurmat janë një ushqim e veprim të fort kundër parazitëve. Lidhin, shkaterojnë dhe largojnë parazditët nga organizmi në përmjet aparati tretës, maja, mykun dhe kërpudat të tjera, si edhe metalet të rënda bakterit të dëmshme, viruse dhe patogen të tjerë toksik. Për bërësi që do t'ju duhen janë një filgjan hurma dhe dy gota uj. Pritë një hurmat në copa më të vogla, më pas vendoseni në një të me uj dhe lërën i të zhytura në uj për gjusë më ore. Pas kësaj, zdi një uj dhe zdi hurmat të mbuluara në zdiartë të ulët për 20 deri në 30 minuta. Kur të jenë pjekur, iftoh një pak dhe më pas të i përzini, për të marë shërupin e hurmës patullë, kulojeni. Provoni shërupin e hurmave dhe mund të i thoni lamë të mirë kohës. Mot i iftoh, stil edhe ftohjet të shpeshtat të cilat kryesisht, manifestohen me dhimbje të fytit, me kol të fort dhe me hund të blokuara. Para se të merë një ilaqë, provoni të lehtësoni problemin me ilaqë naturale. E gjitha që ju duhet janë hurmat. Hurmat përmbajnë kalium që është ndër mineralet më të rëndëstishme në të gjithë trupin e njëriut. Krasë kësaj përmbajnë fibra, magnez, antioksidant, bakër dhe vitamin B. Nëse këto dit ke një kol dhe ju ka zën gripi ka një zgjidhje, prisni dhe një qep në 4 pjes dhe mbulojni me 3 gota uj. Qepa të pritet së bashko me lukurën për ta bërë sa më efektive. Më pas, lëreni të gatuet në zdjarë të ullët diri sa të avulloj gjus e lëngut. Kulojni dhe pjeni të ngrot. Shia e qaj të përgatitur në këtë mënyrë, është e ëmbël dhe e këndshme dhe si pas dëshirës mund të ëmbërsohet me mjalt. Qëpar ndodh nëse konsumoni 3 hurma në dit? Hurmat arabis janë plot vlera, të shishme dhe me nivel të lartu shqyësish. Përveç shies të tyre, karakteristike hurmat arabis janë teje të shëndechme dhe jofrojnë organismit njësër përfitimesh. Hurmat e arabis janë një burimi pasur me fibra të shëndechme, minerale dhe vitamina. Ato ndihmojnë edhe kundër konstipacioni dhe problemeve të tjera me sistemin tretës. Hurmat e arabis gjendën kudo në dyqanet e ushqimeve më të shëndechme në Shqipëri. Shëndeti i zemrës Kaliumi cili gjendet e hurmat Ullë reziku në goditjeve në tru, për më tepër nështë e përfshini hurmat në dietën tuaj, do të ullin nivelin e kolesterolit të keq. Kolesteroli i keq akumulohet në mure të enave të gjaku duke i blokuar ato dhe duke rezikuar në dieshëm zemrën. Nivele e lartë të kolesterolit të keq munden të nënkuptojnë që zemra është rezikuar nga blokimet të menje hershme të cilat mund të ndodhi në enët e gjakut. Ngrënja e hurmave mund të të ullë kolesterolin e keqë dhe të mbaj zemrën të sigur. Nivellet e energjis Hurmat të arabis janë të mbushura me sheqerna natural që përfshin fruktozën, sukrozën dhe glukozën. Kjo i bën ato një ushqim të favorshëm për ata që ka nevoj që të rrisin nivellet e energjis, i një dorë nga mbërstira të shpejta të cilat premtojnë energji dhe konsumoni disa hurma arabie. Fibra që ato përmbajnë do të parendaloj shpërthimet e pakontroluara të, të sheqerit në gjak si që ndodhë me mbërstira të tjera. Përmjërsojnë aparatin tretës, kur ma të arabis përmbajnë sasti të konstiderueshme të fibrës të treqme që është thelbësore për një sistem të mirë tretës, sepse arrin të orientoj ujnë aty ku trupi ka më shumë fuqi dhe nevoj aparatin tretës. Kjo taktik ndihmon organizmin që të shmangë konstipacionin. Kaliumi cili gjendet të kurma të arabis ndihmon në trajtimin e diarres dhe problemeve të tjera në stomak, duke qënë se kanë gjur kafe, hurmat arabis konsiderohen si e kulibrues në aparatin tretës, në përgjithsi ushimet me gjur kafe janë të shkëllqyëra për tretjen, për më tepër, hurmat forcojnë bakteret e mira në stomak, trajtojnë dhe parendalojnë aneminë anemia, prek shumë njërës, nevojët e të cileve për hekur janë të më dha, hurmat janë një burim i shkëllqyëri hekurit që i bën ato të dëmës doshme kundër anemist. Ngrini nivellet e hekurit duke konsumuar të pak të në tre hurma në ditë. Kockat, gjaku dhe sistemi imunitar, hurmat përmbajnë magnes, mangan dhe selenium, Këto minerale janë të nevojshme për të mbajtur kocka të forta dhe gjakun tuaj të shëndetshëm. Përveç shies, kjo është një arstuje më tepër për të konsumuar tre hurma në ditë. Së fundmi, por jo nga rëndësia, hurma të arabis janë të mira për shëndetin, ndonë se ka një nivel të lartë fruktoze. Edhe nëse dieta jua ju mban larkë sheqerit, dhe produkteve të ëmbla që përfshin sheqeri në arës të kokostit, mjaltin, shërupit të misrit e të tjerë, mos të të konsumoni fruta. Kur të përzgjit një hurmat, në tre kërkoni për frutat lëkura e të cilave është e budhë dhe e rudhosur, mos të zgjit një kokra me arom të qudichme ose te për të thata. Hurmat e thata të arabis mbajnë në frigorifer, dhe që ndrojnë deri në një vit, hurmat e njoma duhen në në një end të izdoluar mirë dhe mund të që ndrojnë deri në 8 muaj. Ruajnë shëndetin e kockave dhe dëmbëve. Nësë të konsumoni, hurmat e arabis do të merni një kompleks të mineraleve dhe vitaminave. Pra një e kalë, cumit, mangani dhe hekurit, forcon, kockat dhe dëmbët pastrojnë lëkurën. hurmat të ofrojnë shumë avantaje dhe për trupin dhe për lëkurën tuaj, duke ju dhënë një pamje shumë të mirë. Mirë flokët, hurmat të kanë një përmbajtë të vitaminës B, e cila është shumë e mirë për flokët. Kundër plakjes, duke që se këta fruta përmbajnë një sasi të lartë, të antioksidantëve që i luftojnë, radikalet e lira, Ato janë shumë të mira edhe kunder plakës të qelizave. Gjithashtu, hurma të arabis do të jenë mjaftë të mira për trupin tuaj, sepse janë të mbushura me përbërës të cilët janë shumë të mirë për organismin dhe ato konsiderohen si një dhurat naturale me plot vlera ushqyese. Hurmat ka një përmbajtit të lartë të sheqerit natural, i cili nuk është i dëmë shumë për diabetikët. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falimin derit!